lepur për të cilin pretendohet se është më i madhi në botë, është vjedhur në shtëpin ku ishte duke u mbajtur, në Worcestershire të Anglisë, njoftoi policia. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Policia lokale tha se lepuri gjigant 129 cm i gjatë u mor nga një hapsirë rrethuar në kopshin e pronarës në Stolton gjatë natës, shkruan The Guardian. Në vitin 2010, kësaj kafshe i ishte edhe në rekordi botrori Guinnessit për lepurin më të madh të këtij lloji në tërë botën. Pronarja e tij, Annette Edwards, ka ofruar shpërblim prej 1000 funtesh për ata që i ja kthejnë lepurin, duke thënë se pati një ditë shumë të pikëlluar. Ajo kërkoi përmes rrjeteve sociale nga njerëzit që ja morën lepurin që t'i ja kthejnë, duke thënë se ai tashmë është shumë i moshuar për t'u shtuar. Ne bëjmë apel për informata pas vjedhjes së një lepuri që ka fituar çmim nga shtëpia e tij në Stolton. Besohet se lepuri gjigant është vjedhur nga hapësira e rrethuar e pronës gjatë natës mes 10 e 11 prillit, tha një zëdhënës i policisë.